Duhem flasim për sport, për këtë kam në studio gazetarin Enrico Gaba. Enrico, përshëndetje. Gëzuar vitin e ri, të uroj suksese të mëtejshme. Gëzuar vitin mbar, për ju, stafin e Euronews, për edhe gjithë shikuesit që në fakt kanë qenë shumë për gjatë vitit që lan pas, shpresojmë për vetëm për lajme pozitive. Shpresojmë shumë, faleminderit. Doja që të bënim një rezume, një përmbledhje të 2024-s, por sigurisht edhe çfarë na pret në të 2023-shit dhe çfarë na pret në këtë vit të ri të 2024-s, dhe këtu e kanë fjalën sigurisht për kombëtaren shqiptare. 2023-shi duhet thënë është mbyllur mirë, me suksese. Kemi një rrugë të vështirë në 2024-ën, por çfarë pritet të ndodhë sipas ekspertëve të futbollit? Më vjen mirë në fakt që e nisim bashkë dhe për të folur për futbollin 2024-ën, por jo vetëm, edhe për sportin, ju thatë për atë, dhe unë do ta cilësoja edhe 2023-shin, një vit që deri diku ishte i suksesshëm, pavarësisht se 2024-a pritet të finalizojë gjithë ato arritje që ne presim, dhe natyrisht ajo që ka më tepër rëndësi është kampionati evropian. Shqipëria që për herë dytë në historinë e saj shkon në një fazë apo më sakt në finalet e një kompeticioni të tillë, kështu që besoj dhe se ajo do të jetë arritja jonë më e madhe. Edhe pse gjatë 2023-shit ne kemi pasur mjaftueshëm arritje në fusha të ndryshme, po të shikosh që nga Atletika me Luiza Gegën, por edhe sa i përket fushave të tjera, në ski me Laura Kulturin, për të vijuar apo edhe në gjimnastik me Rusin Petrer, ka pasur pra pa fund, mund themi, ka qenë një vit i marr sportist të cilët kanë bërë mirë. Padyshim, për të kaluar edhe në peshngritje apo edhe në sportet tjera, calja e me radhë, domethënë kemi pasur një vit që besoj është nga ato vite të rralla sa i përket sportit shqiptar. Kemi marrë mjaftueshëm medalje, edhe pse asnjë nuk duhet themi se jemi të kënaqur. Sporti ashtu siç ka arritjet, ne dimë shumë mirë ato problematikat e tij, por ajo çka ka rëndësi është se dal nga dal po i kthehet vëmendja e plot, sepse në një farë mënyrë sporti shihej me njërin sy dhe pjesa tjetër ishte diku tjetër, vështrimi ishte diku tjetër, por kjo është ajo që ka rëndësi. The pak më parë Enrico, po i kthehet vëmendja e plot, pse çfarë ka ndodhur në 2023-shin? Ka pasur më shumë aktivitete, ka pasur më shumë mbështetje. Kjo është ajo çka edhe në 2024, nëse nuk gaboj, është projektuar, megjithse ne kemi diskutuar pak vitin e shkuar, por duhet të jetë në 2024-ën gjatë verës dhe ai kampionati me ato skafët e vegjël, me ato mjetet lundruese motorike që do të bëjmë pogradec, nëse e kthejmë vëmendjen pak muaj pas. Pra, dhe natyrisht në 2023-shin e cilësoj vëmendje sepse ka pasur, mund themi, investime. Tirana cilësoj si kryeqyteti i sportit dhe natyrisht duke zhvilluar maratona, duke zhvilluar edhe mund themi edhe gara të ndryshme. Kujtojmë se edhe vetë institucionet evropiane të futbollit kanë kthyer vëmendje nga ne viteve të fundit, ku me organizimin e kampionatit të 17 vjeçarëve dhe jo vetëm, në një farë mënyre kanë premtuar se Shqipëria është ndër dhe kanë bërë në një farë mënyre të ditur se Shqipëria është në ato vende që mund t'i besosh organizimin e një kompeticioni, siç ishte finalja e Conference League dy viteve më parë, apo edhe kompeticionet tjera, ndoshta jo aq madhore. Besoj se e gjithë ëndra për ne do të ishte të prisim një finale Champions League apo një finale tjetër, por natyrisht kjo është shumë larg. Përfaqësohemi mjaft mirë në hierarkinë e jemi mirë, besoj në ato sportet kryesore. Tani po të hajde, po do të thënë, nëse duhet të flasim për sporte, ka pafund sporte që ne nuk i kemi zhvilluar. Unë thash, nëse kemi këto arritje, mua më bën përshtypje për shembull basketbolli, voleybolli, që ende nuk janë ato pikë, edhe pse ne kemi skuadra shumë të mira sa i përket basketbollit, po shikosh ekipet e kryeqytetit, po shikosh Beslidhjen, po shikosh Tiranën, po shikosh Partizanin, po nëse do të kthesh në basketbollin e vajzave, Flamurtari, prap Tirana, Partizani, u bë liga unike që luante, që bashkon kampionatin shqiptar me kampionatin në Kosovë, pra kanë pasur mund të themi arritje. Si është niveli, dhe po shikosh që kombëtarja në basketboll nuk merr rezultatet e duhura dhe nuk merr rezultate pozitive, kjo është gjë tjetër, por thash, ajo fryma për futbollin, ajo kultura, megjithse ne shpesh e kemi përmendur, nuk është se mungon, por duhet shtohet, duhet të ketë një ligj pra edhe në shkolla që vazhdimisht sporti të implementohet që aty, sepse nuk mund dalësh ti sportist tani kur je 18 vjeç. 18 vjeç pjesa më e madhe kanë 10 vite karrierë në futboll, në sportet tjera. Kupton? Kjo është ideja dhe kjo është diferenca që pastaj ngrihemi dhe themi ne që në Shqipëri nuk ka sport. Po natyrisht, po nuk e implementove diçka, nuk mund të rritet. Kështu që pra duhet kultivuar që mosha të vogla. Pozicioni i Zotit të Duka do të ndryshojë diçka për 2024-ën, veçanërisht në futboll, nuk e di si e shek. Tani që ishte një arritje dhe ju e thashë shumë sakë, 2023-shit besoj, nuk e di, ndoshta as në politikë, jo vetëm në sport, të ketë një arritje të tillë e këtij niveli që të jesh numri 2 në Evropë sa i përket një institucioni të caktuar siç është UEFA, dhe mendoj, pavarësisht se duhet dini diçka që janë 5
zvend president në UEFA, një prej tyre zoti Duka, pasi kështu është hierarkia. Gjithatë, në mos gaboj, është numri 2. Po pra, numri 2 po e po, po është pikërisht hera parë për Shqipërinë që ka një pozicion kaq lart në UEFA. Realisht un kur e kam parë atko që si lajm vërtet habitshme, mendoja ose do ta kem parë gabim ose do të jem informuar gabim se më duk pak shpesh si zënë fake news, por jo. Ishte edhe për mua ishte një arritje vërtet e lartë. Çfarë do ndodh 2024 me zotin Duka në këtë pozicion? Shiko, ky pozicion deri në një farë mënyrë ka dhënë ato frytet e veta sepse thash, thidhi një kampionat të 17 vjeçarëve, natyrisht edhe në vijim, un vetëm përgjatë fundit të dhjetorit pata intervistë me zotin Duka dhe çfarë presim. Dhe natyrisht UEFA do të ketë vëmendjen. Ne, ajo çka ne presim, që të gjitha stadiumet të rikonstruktohen i lirë, ne presim që futbolli të arrijë një nivel tjetër, që në kampionatin shqiptar të kthehen ndjekësit, sepse tani luhet Superkupa e Shqipërisë, luhet Ignatia apo Partizani Ignatia në Ero Benjamin një mitë shikues. Meqense ceke, po si ka qenë frekuentimi i stadiumeve gjatë 2023-shit? Dhe kjo është në cilat qytete shfaqet problematika më e madhe? E dikush te bukura, kur sheti ndeshjen në kategorinë e parë apo edhe në dytën që ato impiantet e vogla, por janë plot dhe shkon në Super League dhe nuk ka tifoz, mua ma bit pak. Popse, ose vendet e vogla jetojnë me futbolin në një farë mënyrë, qytetet e vogla. Un kam shkuar në Orikum, kam shkuar apo edhe në ekipet si Beslidhja, ekipet tjera që në një farë mënyrë e kanë humbur atë shkëlqimin. Qoftë në ekipet që kanë humbur shkëlqimin, qoftë tek ato skuadra që nuk kanë pasur futboll historikisht dhe ka interes, ka qytetar të cilët mblidhen. Nëse shikon Super League-n, un duhet të kthehem tek kampionati tek derbi, Tirana-Partizani, Partizani-Tirana, që është e vetmja ndeshje që shkon nga 8.000 deri në 16.000 tifoz. Vjon të jetë ndeshja kryesore, por derbi kishim dhe Tirana-Dinamo, Partizani-Dinamo, zero interes, 1.000-1.500 tifoz, dhe janë shumë pak kur flasim për skuadrën që kishte bujën më të madhe në vitin 2023, por në anën tjetër dhe janë ndër tre skuadra që kanë më tepër trofe. Po pse Riko, e the pak më parë, në Orikum frekuentimi është i lartë, ndoshta edhe sepse aktivitetet nuk janë shumëta, edhe një ngjarje e ndeshjes futbolli është besoj kjo është një arsye rëndësishme për të gjithë banorët. Kjo është një arsye, por pse jo në qytet? Pse jo në kryeqytet? Kjo pra është e çuditshme. A shiko, këtu unë besoj se edhe oraret e ndeshjeve tani i lirë jemi transparente, oraret e ndeshjeve janë çuditshme. Nuk mund të luaj unë realisht, më duhet ta ndjek për punën, por një miku im që nuk e lidh asgjë me futbollin, ndoj që pas punës të shkoj me familjen jo, po me fëmijët, sepse këtu nuk shkon dot stadium për ato koret e bukura që na shoqërojnë, por shkon me një të afërm, shkojnë stadium në orë 1 drekës, mund të shkojnë stadium në ditën e hënë apo të martë, mund të shkojnë, më besoj që përveç atyre që, apo ne që kemi si profesion gazetar sporti dhe duhet i ndjekim të ndeshje, asnjë tjetër nuk mund të shkojë. Një nga arsyet kryesore mendoj. Po është e mundur që gjitha këto ndeshje të zhvillohen vetëm pas dite? Tani, kjo është një kontratë që bëhet mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe transmetuesit të garës. Dhe normalisht është ky i fundit më tepër që ka një lloj përparësie për të vendosur oraret. E kam gjetur në këtë mënyrë dhe unë besoj sepse këtu flitet shpesh shoh komente reagime, jo gara e dobët, jo niveli i dobët. I tillë ka që niveli dhe viteve të fundit. Ju garantoj unë, pse në Elbasani Bylis vetëm 2 javë më parë nëse zgaboj 6.500-7.000 pranishëm. Ka më tepër gar kategori e parë. Dhe aty dy ekipe janë shkëputur, Bylis dhe Elbasani, unë jam tifoz me Flamurtarin natyrisht, por nuk e ka atë mundësi, po prapë në stadiumin ndjekin 3.000-4.000. Pa përmendur arsyen kryesore të emigrimit, thash për qëndruar tek sporti sepse ka shumë faktor, por mënyra të luash një ndeshje, të luash për shembull derbin Tirana-Partizani, ta luash në orën 4 ditën e njëjtë, jam thonë ju, mund ta ndjeki? Kur gjithë janë tetë orash, janë 8-4, tjetri lë punën dhe punon mund të them në dalje të kryeqytetit, do 50 minuta të vijë deri aty. Eriko, të bëj një përmbledhje për atë që na pret në këtë 2024 për sa i përket kombëtarës, kemi sfida të mëdha, të cilat janë pritshmëritë, le të bëjmë një projeksion, le të themi të gjitha asaj që mund të ndodh këtë vit për kombëtarën. Natyrisht, unë them se kombëtaria është çështja kryesore, padyshim pastaj edhe këto kompeticione që ne nuk i lëm dot, ne në këtë studio diskutojmë shpesh Championsin, është kompeticioni që unë realisht, ky Europian do e shoh me një sy tjetër, vetëm për faktin se Shqipëria. Në kompeticion për mua, kompeticion i vetëm që më tërheq më tepër dhe mendoj nuk ka për të rënë vlera, pavarësisht se luftës madhe që po bëhet është Champions Liga. Edhe Superliga që pritet ose më sa ka nisur atë krijimin, është diçka për të diskutuar, por sa i përket... Si ka pozita Shqipëria, sa premton? Sa i përket këti kampionati Europian, unë preferoj të jem me këmbë në tokë, atë euforin të lëm pak pas, duke parë dhe në një farë mënyrë ne të gjithë lojtarët i kemi në formë, po të shikoni lajmet e fundit. Gjithatë, performanca deri tani na jep garancia, po jo?
Performanca të jep garanci kur ti përballesh me një ekip deri diku që je në të njëjtat kushte. Por ti nuk je për frymën e ekipit, ë, ne kemi gjithë, ne kemi frymën e lojtarët. Kemi lojtarë në formë. Për trajnerin. Kemi rikthime, kemi një super menaxhues dhe një trajner të mirë siç është Silvinho. Por në anën tjetër tani të jemi me këmbë tokë dhe të mos nënvlerësojmë kampionët e botës, të mos nënvlerësojmë kampionët e Europës. Finalistët, sepse tani Kroacia, Spanja dhe Italia nuk besoj se janë ato skuadra, kam bërë një trajner ndjes, një intervistë me një trajner të njohur në vendin tonë, Skënder Keka, dhe më tha, forma jo e mirë e kundërshtarit nuk na avantazhon. Dhe deri diku e besoj për faktin sepse shikoj sado që Spanja të jetë jashtë forme, një lojtar aty mesatarisht është 50 milion euro vlerë. Disa vlen e gjithë kombëtarja shqiptare. Unë dua të marrim maksimum, i vlen 80 milion euro dhe këto vlerat nuk i vëm unë. Nuk i vëm ti apo gjithë tifozët, po i vë një ekspert, i vë ai i cili e ndan nivelin e lojtarit, sepse mbas të vlerës atë punë bën në fush. Pra, duam që të kemi arritje, natyrisht kampionati nis me Italinë nëse zgaboj, do të jetë një ndeshje që më pas Kroacinë dhe me Spanjën. Po. Urojmë që Spanja të ketë arritur ato kushtet e saj, të tregohet mirënjohëse në një farë mënyrë apo të pak dorëlëshuar me ne, por natyrisht shanset janë barabarta si të gjithmonë, po ky grup për mua është një nga grupet më të vështira. Ne do të preferoja skuadra, unë jam fans dhe jam mbështetës i pragmatizmit. Unë dua ekipe të dobta dhe tiki në këtë mënyrë, në këtë mënyrë mjafton të vjoj udhtimin. Unë personalisht mbaj mend fitoren me Rumaninë 2016, nuk mbaj mend ose dhe do krenojm se më mundi Franca. Franca më mundi, le të krenohet Franca. Unë krenoj me atë që kam arritur. Dhe si ka qenë performanca deri tani e kundërshtarëve tonë? Spanja, Kroacia edhe Italia. Spanja është për mua skuadra më e paprekshme në një farë mënyrë ose skuadra që deri diku, megjithëse nuk duhet nxitohemi sepse ashtu thamë dhe për Polonin, që është ekipi që do dalë vend i parë, luftojmë ne për vendin e dytë me Çekin dhe ndodhi krejt e kundërta, ne vend parë dhe më pas Çekia. Por Spanja është skuadra që vjen më në formë, në mendimin tim, natyrisht pa përmendur këtu Shqipërinë, sepse flasim për tre kundërshtarët, por Shqipëria për një super rrugtim. Gjithë jemi koshien dhe gjithë jemi të lumtur me atë çka kemi parë, por Spanja besoj është skuadër që duhet të pasur frikë patjetër. Italia ka tek Italia, tek Italia vlerësoj vetëm atë pragmatizmin që rastet nuk i fal, edhe pse nuk është në atë formën që ka qenë, nuk është Italia kampione e Euro 2020-s, edhe pse diferenca 4 vite, por këto 4 vite kanë ndryshuar kaq shumë sa nuk e kemi idenë dhe por prapë është një skuadër që duhet i friksohemi. Kroacia po ashtu ka një brez lojtarësh që pjesa më e madhe e tyre e kanë mbyllur atë ciklin e kulmit karrierës, një pjesë larguar në Arabinë Saudite, besoj Modrić që është lojtari i tyre kryesor, lojtar që edhe tek Reali dal nga dal humbet terren, por prapë është një potencial. Janë ekipe që thash, përveç Spanjës që është më kualitativja në grup, ndoshta mund të konkurrojmë një prej dy skuadrave tjera, edhe pse un kam një bindje që do të jetë e vështirë të marrim aq pikë sa morëm 2016-ën, pra 3 pikë. Gjithsesi shpresoj të arrim maksimumin, të shkruajmë emrin, pse jo. Nuk duhet lumturohemi se na mundi Spanja apo Italia, por të lumturohemi që sikur edhe të marrim një pikë Kroacisë apo unë me këtë parim jam, nuk jam me parimin që shpesh shoh se bëhet një debat shumë i madh në këtë studio me kolegët, me Ledion apo dhe ku jemi tek Esmeralda që kanë është një parim që mjafton që ne morëm pjesë, mjafton që ne na mundi Franca, jemi të lumtur që na mundi. Jo. Ne duhet të fitojmë. Të kaluar këtë mentalitet, apo jo? Po jo, ky është mentaliteti këtu. Lumturou ti thonë që ne në përgjithësi që ne jemi pjesë me Francën, për shembull me Italinë apo me Gjermaninë. Jo, jo, ne duhet të fitojmë. Unë thash, unë vlerësoj rezultate pozitive. Për humbje kemi sa duash, kemi mjaftueshëm. Kështu që më mirë është marrim rezultate pozitive dhe me atë të krenohemi. Nuk mund të bëjmë më duket europianët. Po, sigurisht që kemi një gardë vështirë, një sfidë të madhe, po shpresojmë që t'ja dalim se ajo duke performuar sa më mirë. Mbështetja është e madhe. Po, mbështetja është absolutisht shumë e madhe. Doja që të flisim gjithashtu edhe për merkaton, ë, Enrico. Nga janari, le të themi, ka nisur, është aktive, do të ketë transferime, shitje, blerje, cilat janë ato skuadra, cilat do të bëjnë blerjet më të mëdha këtë vit, shitjet më të mëdha, cilët janë lojtarët që po përfliten më së shumti. Tani ka nisur merkato dhe unë më njëherë do me thëmë në shkon mendja të flasim për ekipet e mëdha, për që në dhe jo për kampionatin vendas, sepse në Europa është mund të themi mbreti i futbolit. Për mua kontinenti vjetër edhe pse mund të luftohet nga kampionate si që kryuar Arabia Saudite dhe si që aty është golashënuesi më i mirë i vitit që lanë pas, por prapë besoj se Europa nuk ka për ta humbur ndonjëherë shkëlqimin. Edhe sikur me lojtar mesatar apo me lojtar të rinj prapë bën që të jetë në krye. Ekipet kryesore që me çfarë japin ato indicjet e para këtë merkato, edhe pse duhet dini një gjë që janari është kolaudimi i skuadrave, nuk është
rinovimi i ekipeve. Pra është faza ku ke një mbrojtës të dëmtuar, të duhet që për 6 muaj në vijim të kesh një lojtar për ta zvendësuar, ke një sulmues që nuk është në formë. Unë do ta nis më njëherë me Armando Brojën për dhe ka interesin më të madh natyrisht, që është një situatë shumë të lëkundur, shoj mediat britanike më tepër The Sun që unë ndjek apo Daily Mail apo edhe burime pranë skuadrave që e cilësojnë në një farë mënyrë si një lojtar që deri diku e ka mbyllur. Sa vjen edhe ka shpejt? Rritet Hendeku mes ti dhe Chelsea. Në ekipet tilla Ilir është prodhimi i tyre. Është prodhimi i tyre, por nuk është vetëm broja, ata mund prodhojnë 200 lojtar, asnjëri nuk mund të, sepse ne flasim thash, ne flasim për lojtarë që ne na interesojnë dhe natyrisht për një yll futbolli, por tek Chelsea është ajo skuadër që unë nëse do të isha në vendin e Brojës, pavarësisht pagës, pavarësisht kushteve, më mirë do të zgjidhja një ekip që ka një lloj fryme brenda grupit. Tek Chelsea është e çuditshme, shkojnë dhe lojtarët me eksperiencë dhe nuk e implementojnë dot dhe nuk i bashkohen dot asaj lojës, nuk përshtaten dot. Aty që një lojtar i ekipit pikërisht, pra është problem shumë i madh i ekipit, sepse në një merkato janari nuk mund të hedhësh më tepër, mendoj se 100 milion euro, sepse thash, më bën kolaudime, Chelsea mund të hedh 500 milion, është 5 fish, mund të hedh 600 dhe krijoj një ekip nga e para dhe aty si lojtari me shumë eksperiencë, si ishte Nkunku apo edhe Sterling, dhe si lojtar që sapo kanë shkuar kanë të njëjtën performancë dhe mendoj se do të presim çfarë do të ndodhë me Brojën, ka qenë tem debati në fakt për mirë edhe për keq nëpër studio televizive, patjetër nga dashamirësia. Tjetër përveç Brojës. Kritikat qëndrojnë. Shiko, kritikat sepse ka shumë mesazhe që ne na vijnë mua dhe kolegëve që keni diçka. Nuk kemi ne asgjë personale me askënd. Ne duam më të mirë, ne vlerësojmë, thash, nëse unë do të isha, është lojtari më i mirë që ne kemi dhe normalisht është një lojtar që për të vijuar prap se dhe me sa i përket merkato. S'ka lëvizje, aksi Angli-Itali besoj se është një nga ta akse, apo edhe Angli-Gjermani, edhe pse këta të fundit duhet përmendur që në ndër ekipe që shpenzojnë më tepër është Bayerni, që natyrisht kërkoj një prej lojtarve nga Stuttgart, një golashnues si që është Gjirasi, për të vijuar më pas, për të formuar dyshen me Kane në sulm, Dortmundi pashtu shedu në garë për rikthimin në formuazimit të Jadon Sancho, Mason Greenwood po ashtu një lojtar i Manchester United i huazuar apo më saktë i larguar drejt Getafes, djajtë e kuq që gjithashtu vijojnë të kërkojnë lojtarët e Atalanta, Juventusi e shkon në Angli në një farë mënyrë ende ndoshta nuk ka asgjë në grep, Calvin Phillips është lojtari që shihet si një dëshirë e Juventusit, Milani po ashtu me lëvizje më të pakta, Chelsea, Interi ndjes ka konfirmuar Bushana nëse zgaboj nga emri. Një blerje e re që do t'i bashkohet sulmit në krahun e majt. Të janë ekipet që paka shumë në një farë mënyrë thash, janë emra që më tepër vinë si përforcime, por jo në nivelin e të ndryshuarit komplet skem, të ndryshuarit të krejt lojse, për faktin se është një merkato janari dhe lëvizjet janë të pakta. Por emrat e mëdhenj, Liverpooli më duket pak më i qetë në garën në Premier League. Arsenali, kompletuar. Diku, është i kompletuar dhe është në vendin e parë, me fitoren që mori me Newcastle-in, është në vendin e parë dhe është në ato skuadra që do të jetë pretendente, besoj dhe unë uroj ta fitoj. Për mua skuadra si Manchester City, pavarësisht asaj dëshirës, dhe janë ekipe pa pik historie, janë ekipe që nuk kanë asgjë brenda tyre dhe më mirë të fitoj një Liverpool që nuk është krijuar dje, një Liverpool që është ekipe me histori, ka traditë edhe në Champions edhe në kampionat. Gjithsesi, sot futbolli është kush shpenzon më tepër, ai fiton. Shpenzoi Arabia Saudite, u ngjit me vende në renditjen e UEFA. Kjo është. Patjetër. Meqense jemi te Arabia Saudite tek të 40-tat, Ronaldo vazhdon që të jetë goleshënuesi më i mirë apo jo? Ka ndonjë interpretim lidhje me këtë? Vetëm mosha që normalisht ai lojtar nuk po ditë ndale tani, nëse flasim dhe mund të analizojmë nivelin e kampionatit, por 54 gola kur në pjesën e parë të 2023-shit tek Manchester United kishte aq shumë probleme, nuk luante, u largua, gjeti formën tek Al Nassr, arriti të bënte mjaft mirë, të shënonte dopjeta apo tripleta për ndeshje, besoj se është lojtari i kompletuar. Për mua aktualisht është jo që nuk vjen diskutim ndër më të mirët, po dhe vërtet ata të rinj që e kanë idhull është gjëja më e mirë për ta pasur si shembull Ronaldo, pa në vlerësuar Messi që është dhe fituesi topitar për të tetën herë në historitë futbolit, që është një rekord që mendoj nuk do të thyhet, duke edhe pse ne përmendim emra si Haaland apo Mbappé, 25 vjeç Mbappé, 8 topatar nuk mund t'i fitoj besoj deri sikur ti marrë. Këta yje kanë kthyer vëmendjen tek Arabia Saudite, ka arritur qëllimin e tij. Ronaldo është influencë e madhe, nuk besoj se un jam i sigurt nëse Ronaldo nuk do të vente në Arabinë Saudite lojtar, nuk do të ndjek një lloj sigurie, edhe pse lekët
dhe pagesat janë të larta, po ka trajner nga Shqipëria i lirë që po shkojnë në Arabinë Saudite. Mik, një miku im që është trajner, kshoj tek skuadra Albatin, u 19 doli kampion, Besmi Shaban, një trajner nga qyteti i Vlorës, lishte në kategorinë e parë, ish futbollist, kanë paga të kënaqshme. Tani sepse flasim për ligën e parë. Parat apo diçka më shumë, sepse po të them kokën pas Arabia Saudite nuk është se ka pasur traditë në futboll. Kur e pyeta mikun tim, tha ka projekte, përveç parave, okay, pagesa, po ka edhe një projekt, sepse çfarë bëjnë? Arabia Saudite i lirë kur e ka nisur ka një fond, FIA, nëse zgaboj, është një fond i investimeve publike dhe janë 600 miliard nëse zgaboj të vendosur në dispozicion. Hajde ti kthejmë sytë nga sporti. E kupton dhe arsye, një nga arsyet kryesore që unë lexova që bëi kjo gjë ishte për të ulur nivelin e obezitetit në vend. E kupton çfarë mënyre dhe për të bërë këtë gjë, natyrisht për marketing, për thithjen e, por nuk besoj se Arabia Saudite ka nevojë për investitor nga Europa, sa do të fuqishëm të jenë. Amerika është diçka tjetër, por Europa dhe kur sheti që kjo arsye është kaq etike për ata, nuk kursehen. Shpenzojnë dhe natyrisht vetë futbollit kanë thithur. Po shikosh dhe garat në Formula 1, në MotoGP, pra i kanë plotësuar gjithë kushtet. Për gjitha sportet, po. Për çdo sport, po, pra, jo vetëm futbolli. Një pyetje të fundit, lutem shkurtimisht. Si e shikon Arabinë Saudite në 2024-ën? Një parashikim? Unë them një futboll që do rritet, një futboll që do thith më tepër lojtar, do arrit ta konsolidojë edhe më tepër atë ligën, por mua më duket interesante ekipet që luajnë në tre vendet e para, aty kanë treguar që nëse ti investon hedh lek. Tre ekipet e vendeve të para janë ato që kanë hedhur më tepër, Al Nassr, Al Hilal, Al Ittihad, këto pra janë ato ekipe që kanë investuar dhe besoj që do të ketë zhvillim. Europa nuk mund t'i afrohesh dot, jo më ta prekësh. Është ende. On top, është kontinenti me futbollin më të bukur dhe për mua pjesa më e madhe është nga kampionati anglez dhe në gjitha, në financa, në fitime, në marketing, në gjithçka. Dhe kështu që mjafton një krahasim këtu dhe mbyllet historia. E mbyllim këtu në fakt. Enrico, falenderoj shumë për gjithë përmbledhje, për këtë panoramë të 2023-shit që lëm pas, por sigurisht edhe për atë që na pret në 2024 me syt, me patjetër nga kontarja shqiptare, e cila duhet të ka një sfidë të vështirë përpara. Urojmë rezultate sa më pozitive. Faleminderit.